shpërthen Luiz Ejlli, shqiptarët kanë mlef, lakmi dhe xhelozi. Fituesi Big Brother VIP Albania, Luiz Ejlli është një nga personazhet më të ndjekur dhe më të pëlqyer për momentin në rrjetet sociale pas famës që mori gjatë qëndrimit në spektakël. Shumë fanset e ti kanë hapur fanpage në Instagram për të përmbështetur këngëtarin në periudhën kur ishte pjesë e Big Brother dhe pas përfundimit nga spektaklim. Dhe mbyllja një fanpage në Instagram me emrin e këngëtarit ka revoltuar Luiz Ejlli, I cili ka reaguar në një postim në rrjetet sociale teksa ka përdorur thënien e Axe Flumbit. Ne nuk duam njëri tjetrin, kemi mlef, lakmi, xhelozi për njëri tjetrin. Luizi u shpreh se kjo ka qenë arsye pse shqiptarët nuk ecin përpara.